Ndonë se Ministria e Ekonomisë dje njoftoj se është të rikthyer furnizimi i rregullt me energji elektrike, disa qytetarë gjatë ditës kanë treguar se edhe sot ka pasur reduktime të rrymës. Kundër këtyre veprimeve kanë dalur disa qytetarë të cilët e kanë zhvilluar një aksion këtu para qeverisë dhe kanë ndezur disa qerin. Këtë aksion e ka prokuruar edhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, ndërkohë që ne do ta zhvillojmë tani një intervistë me deputetin Beg Berisha. Faleminderit shumë për kohën. Ndërkohë na tregon pak më shumë në lidhje me këtë simbolik. Është iniciativë qytetare e disa njerëzve qytetarë që i njoh, cilët e kanë marrë, domethënë, këtë iniciativë me kundërshtu shtrejtimin e rrymës, me kundërshtu reduktimet që po ndodhin tash verës. Gjithashtu me grupin parlamentar kemi bë vizita në KEK, në KESKO, në KEC, në gjitha këto agjencione. Edhe në gjatë bisedave kemi pa që do të ketë, domethënë, një dimër të ftoftë. Edhe kështu që ju kom bashku kësaj, pagat janë vogla, inflacioni i madh, varfëri e madhe, në njërë shumë të kulturume, po e kundërshtojmë, do të thotë, mos punën e qeverisë, që s'ka ndërmarë masa, edhe nuk ka ndërmarë kur gjo para prakisht për me ndalë këtë kolaps që do të ndodhë në ashta ma vonë. Mirë po, shenjat që do të këtë kolaps janë të hershme, më dhënë që shtani. Cilat mund të jenë masat ideale në këtë rast, me qenë se tash është arritur edhe marrveshja me Shqipërinë, por se gjuhët nuk po bën punë? Po, këto janë forma që po mundohen prap është mashtrim, do të thotë pej fillimit. Ne kanë filluar reduktimet në verë. Tash çka më thonë, çka do të ndodhë gjatë dimrit? Unë i ftoj qytetarët edhe me kundërshtu, një shumë të kulturume, mirë po edhe me gjithë forma alternative, do thotë me siguru dru, që edhe ato e në shtrejta, po me siguru për mos gjatë këti kolapsi, se po shije që kjo qeveri nuk ka kapacitet, nuk ka dije, nuk po dëgjën, nuk po ndërmer masa, me këqyrë na familjet, thmit, duhet me imbrojt për shtafti në dimën. Ju sot e përkrahët një aksion të tillë këtu para qeverisë që u zhvillua pak më parë, por a do të përkrahni edhe aksione tjera ose ju vetë si Aleancë për Ardhmërinë e Kosovës a do të organizoni diçka kundër shtrejtimit rrymës? Po jemi si grup parlamentar dhe si parti politike, çështjen e energjisë e kemi potencuar gjithherë në parlamentin e Kosovës, edhe në rrugë dhe në protesta dhe gjithkund. Edhe do të jemi me qytetarët në kundërshtim të këtyre padrejtive që po bëhen gjithherë. Po vetë partia do të organizoj diçka kundër? Po këtu duhet qytetarët e partia duhet gjithë me organizu, për me kundërshtu, do më thonë, mos punën e kësaj qeverie, që pëtëm në shumë kolaps. Këtu në organizatorët në thanë që ka pas reduktime gjatë ditës në disa vende, a keni informacionet gjatë vende ka pas reduktime prej qytetarëve, kanë tregu? E kemi paralajmëru që do të ketë reduktime edhe që do të ketë kolaps energetik. Mirë po, nuk e kemi pritë që do të fillojnë verës. Aksioni ka fillu që 40 ditën e shtunë, ka fillu online, kemi fillu kampanjen kundre qëtërimit të energjisë elektrike, hashtag, ka një hovë ko gjatë madhë, është rritë ko gjatë shumë, përkrahet shumë për qytetarve, shta e këtu dhe paralajmërim për reduktime të energjisë ishte fatalitet për qytetarët mbik në verës, është të hecë mirë, sot fillu me aksionin e parë para qeverisë, nuk do tjetë aksioni fundit, si sa shumë maheret, do të vazhdojmë deri sa të arim qëllimin tonë që është të ndalojmë shtrejtimin e energjisë elektrike. Mendoni se do të bashkohen edhe qytetarët në këto aksione? Po, qytetarët kanë fillu më bashku, kanë fillu online, pa tjetër që dhe paralajmërimi sot ishte pak afat shkurt, edhe normalisht që njerëzve nuk i japë shumë hapsir, ndoshta të vinë direkt, mirë po në ditët e arshme presë dhe shpresoj edhe në aksionet e arshme që do të ketë numër më të madhë. Edhe simbolika e aksionit sot ishte që nuk ngërthen të ndërvete që të vindin shumë njerëz, në aksionet e tjera pa tjetër që do të ketë më shumë njerëz dhe tematikat të tjenë pak më ndryshe. Pra nuk do t'jen aksionet të revoltume, mirë po do t'jen aksionet të qeta, si kur sot, por në format të ndryshme.